Me 3 nëntor të vitit 2023 u prangos dhe u transferua në Hag. Pastaj me 15 maj 2024, specialja ja ndërpreu paraburgimin Isnik Kilajt në masa të rrepta e me 30.000 euro dorëzani. Megjithatë, pas vetëm 7 muajsh, Kilaj u arrestua sërish në akuzën për pengim të administrimit të drejtësisë. Gjatë kësaj kohe, ai u deklarua i pafajshëm për të gjitha pikat e aktakuzës dhe ndonë se kërkoi lirimin me kusht, u refuzua nga gjyqtarët. Deklarohem plotësisht i pafajshëm. Mirë po këtë të mërkur, Kilajt ju pranua kërkesa për lirim me kusht me 40.000 euro dorëzani. Gjykatësi konstatoi se rrethanat kishin ndryshuar që prej rishikimit të paraburgimit të zotit Kilaj në tetor 2025 dhe se mbajtja e tij në paraburgim nuk ishte më as e arsyeshme as proporcionale. Megjithëse gjykatësi konstatoi se ekzistonte një farë rreziku që në qoftë se lirohet zoti Kilaj, mund të pengojë ecurinë e procesit ose të kryej vepra penale të tjera. Ai arriti në përfundimin se në rrethanat konkrete e drejta themelore e zotit Kilaj për liri peshan më shumë se këto rreziqe. Siç njoftoi gjykata, një ndër arsyet tjera është se koha që ky e kaloi në paraburgim të kalon dënimin minimal nëse shpallet fajtor. Ndër faktorë të tjerë, gjykatësi mori parasysh se koha që zoti Kilaj ka kaluar në paraburgim në këtë moment të kalon dënimin minimal sipas ligjit me të cilin ai do të përballej nëse do të shpallej fajtor për veprat penale për të cilat është akuzuar. Gjykatësi gjithashtu mori parasysh se nuk është paraqitur asnjë provë që tregon se zoti Kilaj ishte orvatur të pengonte procesin gjatë periudhës së lirimit të tij të mëparshëm me kusht në vitin 2024. Në vendim është bërë ditur se në rast se Kilaj shkel cilin do nga kushtet për lirimin e tij do të lëshohet flet arrest për arrestimin e tij të menjëhershëm. E kushtet për lirimin e tij janë që të mos largohet nga Kosova pa leje, të dorëzojë të gjitha dokumentet e udhëtimit, të mos kontaktojë të bashkakuzuarit, dëshmitarët apo personat të përfshirë në pengim të drejtësisë, të mos bëjë deklarata publike, të pranojë kontrolla javore nga policia e Kosovës e të tjera. Ftesës së gjykatës në orar u përgjigjen vetëm 2 nga 4 të akuzuarit. Prezencën e tyre e mungesën e të tjerëve në sallë i evidentoi kryetari i trupit gjykues. E akuzuara Rozeta Hajdari, gjykata i ka dërguar ftesën përmes postës. Në nisje të seancës, prezent në seancë nuk ishte as Ridvan Muharremi, i cili akuzohet për veprën penale ndihmë në kryerjen e veprës penale të keqpërdorimit të pozitës apo autoritetit zyrtar. Ridvani ashtu. Po ashtu i njëjti. Është ftuar me kohë nga gjykata. Pak para se të përfundonte seanca, në sallë hyri akuzuari Ridvan Muharremi me mbrojtësin e tij. Keni drejtë se një herë është caktuar paraprakisht, po për shkak hapësirës edhe interesimit të madh e kemi ndërruar sallën në momentin e fundit. Megjithatë, as prezenca tyre nuk do t'i plotësonte kushtet për mbarvajtjen e shqyrtimit gjyqësor, andaj gjyqtari Avni Syla mori vendim për shtyrjen e saj. Atëherë seanca e radhës saktuar për datë 13 janar, ora 9:30. Ftesa për ministrin e detyrë Rozeta Hajdari u vendos që të përcillen nga avokati i saj mbrojtës. Për të akuzuarën Rozeta Hajdari merr obligim avokati mbrojtës. Garant Latifa që ka njoftoi për seancën e radhës. Krejt në fund, avokati Mahmut Alimi pati një kërkesë për kryetarin e trupit gjykues. Kemi kërkuar deklasifikimin e dokumenteve. Ne nuk kemi pranuar të marrim shpresë të radhës derisa nuk jepet deklasifikimi. Pas seancës, ministre në detyrë tregtisë përmes një postimi në Facebook shkroi se nuk ka pranuar thirrjen nga gjykata. Mirë po nga ky institucion i drejtësisë, stancë ftesja është dërguar përmes postës me 19 nëntor. Shikon dënim me gjob në shumën prej 5.000 euro dhe dënim me burgim prej 5 vitesh. Një revole me 20 fishek që u shit për 280 euro nga dora ati rezultoi me vrasjen e Liridon Ademajt. Ndaj dënimit prej 5 vitesh burgim, Tom Doda u ankua në gjykatën e apelit. Këtë mërkurë mbajt seanca kur palët bën propozimet e tyre. I pari që mori fjalën nga ta ishte avokati palës së dëmtuar. Si palë dëmtuar, e njoftojmë këtë kolegj që familja Ademaj edhe në seancën që është mbajtur në shkallë parë e ka mirëpritur kërkim faljen e zotërit Dodaj. E njëjta është tërhequr nga çdo kërkesë pasurore apo kërkesë tjetër që do t'ja rëndonte pozitën e zotërit Dodaj. Ani pse u pranua kërkim falja, avokati Syla njoftoi se Dodaj nuk ka shkuar për ngushëllime tek familja Ademaj.
pas seancës, familja Demaj ka hapur dyert për zotrin Dodaj për vizitë e ngushëllime, por që për informacionet të panjohura për familjen Ademaj, zotri Dodaj deri më sot nuk është paraqitur te familja Ademaj për ngushëllime. Fjalën e avokatit e mbështetjen e tërësi vëllai i viktimës Leonard Ademaj. Me të marrë fjalën, Tom Dodaj kërkoi edhe një herë falje familjes së Leidon Ademajt. Shumë e janë ngushëllime për familjen e Tredurës, vjen shumë keq, ne kam pranuar falësi për vllajtje. Ky dënim sipas avokatit të tij mbrojtës është i pari i këtij lloji në historinë gjyqësore të Kosovës. Një dënim i tillë nuk është konform dënimeve të drejtanishme në gjyqësorinë e Kosovës për vepra të njëjta të ngjashme apo të njëjta të ngjashme. Konsideroj se këtu është shkelur parimi i ligjshmërisë. Avokatja Grën Kuqi kërkoi nga kolegji i apelit që t'i marrin parasysh rrethanat lehtësuese e t'ia ndryshojnë vendimin klientit të tij. Ky vendim të ndryshuar apo të prishet edhe të rikthehet në gjykim, apo që të pandemi, këtë rast të ndodhe, t'i shqiptohet një dënim i kurzuar me gjop i cili dënim do të arrinte qëllimin dhe efektin e dënimit të përcaktuar në ligj. Tom Dodaj akuzohet se u ashiti armën në emër Selet e Garnit Plavës rreth 6 orë para vrasjes së Leidona Ademajt me 29 nëntor të vitit 2023. Po e uroj njëri tjetrin për fillimin e ri. Asamblesë së zgjedhur në komunën e Prizrenit u mblodhën këtë mërkur në seancën ku ata zyrtarisht betohen në këtë opozita. Vendet ishin të caktuara në rand të parë ishte vendosur karrigja për kryetarin Totaj, të cilët qytetarët e Prizrenit ja dhan besimin edhe për një mandat. Fiks në orën 9 nisi seanca. Fillimisht u intonua himni kombëtar e ai shtetëror. Kryesuesi kërkoi nga pushteti e opozita që të caktoheshin anëtarët për komisionin që verifikon certifikimin e asamblezëve. Për verifikimin e mandateve, që në fillim do të duhet të propozohen nga... Kur kjo u bë, ai tregoi se disa ish-deputet të Kosovës së zgjedhur asamblesë u tërhoqën nga këto detyra para se të betoheshin. Tërhiqet drejton Selmonaj e zaventson Astrid Temaj. Tërhiqet Besnik Krasniqi e zaventson Agim Muçaj. Tërhiqet Haxhi Avdyli e zaventson Petrit Hoxhaj. Këta u zaventsuan me asamblesë së tjerë. Tash momenti i erdhi betimit, por pati një kërkesë nga komunitetet pakic. Propozoj për me lexu bosnjak edhe komuniteti turk veç a veç sepse 3 gjuhë tash duhet. Antarët e kuvendit komunal të Prizrenit nga PDK, LDK, AK e LVV u betua në shqip. Betohem ose deklaroj solemnisht se do të kryejmë nder turqit në turqisht e bosnjakët në gjuhën e tyre. Tash radhën e pati kryetari Shaqir Totaj. Shaqir Totaj, betohem që do t'i kryej detyrat dhe do t'i ushtroj kompetencët e mia si kryetari komunës së Prizrenit me nder, besnikëri, në mënyrë të pamshme, me ndërgjegje dhe në pajtim me ligjin, në mënyrë që të siguroj kushtet për një jetë të qetë për të gjithë. Totaj pati edhe një falënderim. Është i momentumi një fillimit të ri të mandatit dytë. Gjithë jemi së bashku këtu në një qytet emblematik të kombit për të punu për një talme më të mirë. Konsideroj që objektivi ynë është shumë më i madh se sa dallimet e vogla partijake që mund t'i kemi. Unë ju siguroj që do të punoj pa dallime. Pas seancës inauguruese, kryetari do të riemroj drejtor të drejtorive komunale. Herën e fundit u pan të mbushura kur dështoi zgjedhja e kryeministrit dhe qeverisë së re. Disa javë më vonë në ulset e institucionit më të lartë legjislativ në vend ulën disa musafirë që rrallë mund të shihen në sallë. Po aq të zëshëm sa disa deputet do të ishin edhe nxënësit e shkollave të mesme në Prishtinë. Të mërkurën këta para vetës patën 2 ish ligjvënëse të VV-s, Albulina Haxhiun e Arbrien Agafcin.
Duke i parë përplasjet në kuvend, të rinjtë sfiduan 2 gratë Nikoqire, të cilat kanë pozita shtetërore të 2 institucioneve, kuvendit të shpërbër dhe qeverisë në detyrë. Vetë shteti jonë bëron shumë ndun danive, në nuklimin sigur të regjina sotës të dhe, si në shkollë, si në rrugë, si gjithmonë. Këtyre pyetjeve fillimisht përgjigje ju dha nën kryetaria e kuvendit, tashmë të shpërbër Albulina Haxhiu. Fatkeqësisht realiteti është i tillë, pra është i hidhur. Unë nuk mundem që me mohu këtë, sepse e kemi parë të gjithë që edhe në institucione fatkeqësisht edhe në këtë vend ku jemi sot ka pasur dhunë, pra është përdorur dhunë. Dhe mendoj që ka raste kur politikanët nuk janë shembulli më i mirë që duhet ta ndjekim. Krejt këto diskutime në parlament u bën në kuadër të fushatës globale 16 ditët e aktivizmit kundër dhunës me bazë gjinore. Të mos heshni ndaj asnjë forme të dhunës. E di që edhe personalisht në ditët e sotme kur kemi një zhvillim të jashtëzakonshëm të teknologjisë, e cila krahas të mirave që i sjell, ka edhe rrezikun nga dhuna digjitale, për të cilën kemi pas një varg aktivitetesh në shkolla, sidomos në shkollat e mesme, të jeni të vëmendshëm e të vetëdijshëm në rrotë të parë për sigurinë tuaj. Për rëndësinë e aktivizmit kundër dhunës me bazë gjinore në folturën e kuvendit kishin përgatitur fjalime edhe nxënësit. Pra janë ditët kur shoqëria jonë dalet përbas një realiteti të hidhur që shpesh shihet pas mureve të shtëpisë, heshtjes, pas frikës e ndonjëherë edhe pas një buzëqeshjeje të detyruar. Ne kemi mësuar se dhuna nuk është vetëm fizike, ajo mund të jetë edhe psikologjike, mund të jetë edhe emocionale, apo edhe ekonomike. Kur një gjini shihet si më e dobët, më pak e rëndësishme apo më pak e aftë, krijohet një kulturë që justifikon pështrimin dhe frikën. Edukimi i nxënësve që ta përdoren privilegjin e tyre për të mbështetur të tjerët është hap i rëndësishëm drejt krijimit të një komuniteti më të drejtë. Haxhiu a bëri të qartë të rinjve se çfarë do dukurie negative që shohin në shkolla të mos hezitojnë për raportim. Por po ashtu është e rëndësishme që të mbështesni njëri tjetrin dhe të krijoni marrëdhënie të shëndetshme, të barazuara në respekt. Me intonimin e 2 himneve filloi ceremonia për vjetorit jubilar të Akademisë së Shkencave dhe Arteve të Kosovës. E para që mori fjalën në këtë ngjarje ishte presidentja Vjosa Osmani, e cila tha se ky institucion është qendra ku formsua mendimi politik. Ata kanë kontribuar në formim politik, arsimor e kulturor dhe e kanë lidhur shtetin ton me qendrat botërore të dijes. Kanë artikuluar idetë të cilat i dhanë kuptim rrugës sonë për një shoqëri të vlerave dhe për një shtet modern e të integruar në institucionet euroatlantike. Ndërkaq mysafiri në Prishtinë, homologu i saj shqiptar Bajram Begaj përmendi rolin adhëtar e patriotik të akademisë. Ata mbrojtën gjuhën, historinë, identitetin shqiptar kur ato ishin të kërcënuara. Patriotizmi i tyre u shpreh jo vetëm me fjalë të mëdha, por me punë të palodhur shkencore, krijimtari të guximshme dhe këmbgulje për të thënë të vërtetën. E kryeministri në detyrë Albin Kurti foli pak për historinë e shkencës dhe arteve në Kosovë. Në historinë gjysmëshekullore të Akademisë së Shkencave dhe Arteve të Kosovës mund të lexohen mira përgjigje të këtyre pyetjeve. Nga se në historinë e Ashokut është e shkruar edhe historia e shkencës dhe arteve në Kosovë, e mendimit dhe veprimit, etik, estetik dhe politik. Sepse nga anëtarët e dikurshëm dhe të tanishëm të kësaj akademie janë krijuar dhe botuar qindra vepra dhe mira punime shkencore, filozofike dhe artistike, që kanë marrë dhe kanë dhënë nga ky vend dhe nga e gjithë bota, me njerëz të kësaj shoqërie dhe drejt tyre e popujve të tjerë. Të mërkurën Akademia Shkencave dhe Arteve të Kosovës shënoi 50 vjetorin e themelimit. Akademia Shkencave dhe Arteve të Kosovës, që është institucioni më i lartë. I ka një vit prej kur filluan punimet për klinikën e re. E ndërtimin e objektit të klinikës së nefrologjisë e hemato-onkologjisë, nga afër atku e përcolli edhe kryeministri Kurti. Tash një vit pas, zyra e auditimit ka gjetur një sër shkeljesh në këtë proces. Mangësit në procesin e buxhetimit, tenderimit dhe menaxhimit të fondeve janë 5 nga kryesorët. Sipas ZK-s, ndonë se kjo është një klinikë e vetme, pagesa u bë e ndarë.
Procedura prokurimit ka filluar në gjysmën e parë të vitit 2023 dhe specifikimet teknike janë përgatitur në përputhje me projektin detaj, i cili është i bazuar në projektimin e vitit 2019 ku parashikohet ndërtimi i 2 klinikave në një objekt të vetëm. Kontrata për ndërtimin e këtij objekti të përbashkët është nënshkruar në shkurt të vitit 2024 në vlerë prej 4.299.293 euro. Megjithatë, edhe pse projektimi, leja ndërtimit dhe kontrata ndërtimit specifikojnë se bëhet fjalë për një objekt të vetëm, buxhetimi për vitin 2024 dhe 2025 ka vazhduar për secilën klinikë ndara, si 2 projekte të veçanta pa bërë rregullimin e ndarjeve buxhetore në një projekt të vetëm. Tutje në gjetjen e dytë, auditori ka vërejtur se në dokumentacionin e tenderit ka pasur qasje të 2 fish kundrejt kompanisë fituese, ndonse kjo është ndaluar me ligj. Në dokumentacionin e tenderit është përdorur një qasje 2 fish në specifikimet teknike e cila krijon paqartësi në përcaktimin e kritereve. Konkretisht në aneksin 1 që përmban specifikimet teknike të detyrueshme është përdorur tokfjaleshi ose me karakteristika të ngjashme. Ndërkohë në fund të tabeles figuron një shënim shtesë ku thuhet se nëse hasni në ndonjë emër të prodhuesit, gjithashtu është lejuar edhe ekuivalente. Kjo qasje 2 fish krijon paqartësi në përcaktimin e fleksibilitetit të lejuar në ofertim. Auditori ka gjetur shkelje edhe në mospërputhjen e dokumentacionit për projektin teknik dhe paramasës, konkretisht në pjesën grafike dhe përshkrimin teknik të projektit. Është projektuar klasa e betonit e atij lloji, siç në fakt nuk ishte kërkuar në paramas. Shkelje nga shërbimi spitalor klinike universitar sipas ZK-s pati edhe në vlerësimin e ofertës kur u hap tenderi për ndërtimin e kësaj klinike. Në këtë dokumentacion, operatori ekonomik ka dorëzuar 2 katalog të ndryshëm në mos përputhje me kërkesën e dosjes së tenderit për materialet, ngroje, klim e ventilim. Shkelja e fundit që u gjet është ajo e menaxhimit të shpenzimeve. Për realizimin e kontratës ndërtimi i objektit për klinikat nefrologji dhe hemato-onkologji janë realizuar shpenzime 943.570 euro, nga të cilat 649.964 euro janë nga projekti ndërtimi i objektit për klinikën hemato-onkologji dhe 299.606 euro nga projektimi dhe ndërtimi i ndërtesës së klinikës së nefrologjisë. Kjo shpërndarje e shpenzimeve nuk reflekton saktësisht ndarjen e kostove për secilën klinik, pasi nuk ka specifikime të qarta mbi përkatësinë e punimeve për secilën klinik veç e veç. Ky raport i është dërguar menaxhmentit të shërbimit spitalor dhe klinik universitar të Kosovës. Shiriti është vendosur herët në mëngjes. Zjarfikësit brenda banesës po vazhdojnë intervenimin. Kjo pasi herët në mëngjes, kati i 5 i këtij bloku banesor në bregun e diellit u përfshin nga zjarri. Këtu mbeti edhe një person i lënduar, siç bëjnë me dije nga policia. Sot rreth orës 7 kemi pranuar një informat për një incident zjarri në lagjën Bregu i Diellit në Prishtinë, ku nga zjarri është përfshirë një banesë. Policia dhe zjarfikësit kanë dalë menjëherë në vendin e ngjarjes, kurse një person ka pranuar tretman mjekësor. Aktualisht policia dhe zjarfikësit janë duke u marrë me rastin. Jo zyrtarisht në terren, televizioni kuptoi se personi i lënduar është afro 80 vjeçar dhe pas trajtimit i njëjti u lirua. E në të njëjtën formë u mor vesh se shkaktari i zjarrit dyshohen të jenë disa pajisje elektrike në kuzhinë. Detajet e intervenimit i dhanë nga zjarfikësit. Në katin e 5 të këtij objekti dhe ne kemi për një periudhë të shkurtër kohore kemi dalë në vendin e ngjarjes. Kjo fal kohës se nuk ka pas komunikacion nëpër Prishtinë dhe mbrana një periudhë shumë të shkurtër kohore kemi shtin kontroll zjarrin. Nga ta thuhet se intervenimi i shpejt parandaloi që dëmët të ishin më të mëdha. Është fat i madh për këtë objekt dhe për këta banor se intervenimi jonë ka qenë jashtëzakonisht i shpejt për ndryshe. Ndoshta vetëm 3-4 minuta ose 5 mos kishim intervenu, tu kishim ndodhur një zjarr jashtëzakonisht i madh. Në anën tjetër, nga një zjarr në lagjën Topane në hapësirat e një supermarketi, gjithashtu është lënduar një person që ka marrë tretman mjekësor dhe është jashtë rrezikut. Hyri brenda njësisë për patent shofer, por nga aty doli menjëherë. Ky qytetar nga Prishtina, as në tentimin e tretë nuk e mori shërbimin për të cilin u drejtua në këtë institucion. Sistemi për paraqitjen e provimit teorik dhe atij praktik për pajisje me patent shofer është jashtë funksionit tash e një javë. Kjo është hera e tretë që po vik me paraqitje dhe ka rast sistemi. Arsyeja nuk e di. As zgjidhja alternative për të caktuar këtë datë përmes platformës e Kosova nuk është e mundur. Nuk po funksionon.
edhe e Kosova nuk po funksionon, ku marrë kështu vetë direkt, fizikisht. Të njëjtat ankesa kanë edhe kandidatë të tjerë. Kom ardhë dhe dja, po nuk ka bo njëjtë edhe sot. Hera parë që vi këto, po jam prej motrës, për motrin dhe diku se motra vjetë është me 18, po këto ishtë ishin të përnoja në këtu, sa është në regullë se vi. Këto paknacit të përmbledhura janë drejtuar edhe te autoshkollat. Unë për çdo ditë kam edhe telefonatat prindëve të kandidatëve. Qysh është kjo e mundshme? Qysh më ja bë më hiç? Islami shpreh se zgjidhje tjera ekzistojnë, por nuk po merren parasysh nga Ministria e Infrastrukturës. Sistemin e kanë ndaluar vetë dhe kanë prish këta vetë. Çka ka lidhje që s'punon sistemi? Duhet më kthy kandidat marrë me parasysh provimin në për autoshkolla. Na për çta jena? Por përgjegjësim për këtë problem nuk e ka Ministria e Infrastrukturës, por Agjencia e Shoqërisë së Informacionit. Kështu deklaroi në një përgjigje për të shtatë ministri në detyrë i infrastrukturës Hysen Durmishi. Është problemi ASHI-s, të cilët janë duke ndërruar komplet infrastrukturën digjitale. Ata janë duke u munduar që kjo situatë zgjidhet sa më parë. Nuk ka të bëjë me ne ky problem, por me ASHI-n. Televizioni ka nisur kërkesë për përgjigje edhe në ASHI, por zyrtarët e këtij institucioni nuk kanë dhënë asnjë informatë gjatë së mërkurës.